dojnë qik zjar puna, apo jo? Do pak zjar puna. Të të pjesë unë ty për shumë, ku shpikur celulari? E di? Jo, nuk e di. Po në Shqipëri, nuk e parë portokallin e Dani për shumë, bjen zile tu. Se e kanë gjak gjithë, do pak zile. Ja, bukur shumë. E shikon apo jo? Bukur. Ta, çfarë kemi? Më thuaj. Po, sa po merrni një letër në fakt? Letër, për kë? Pak më parë. Për tu thot për doktorin e emisionit Trupi dhe Shëndeti. Edhe ka ardhur për ne të dy? Po. Ja ngatruar ndoshta nga që un kam bër flamur topi nga tronjë. Rrotulloj, rrotulloj, doktor Aristidi. Këshillat, posaroni këshillat edhe resetën, do ja gjejmë ilaçin patjetër, do ta gjejmë. Doktor, urdhoni. Doktor, më mërë ma. Më mërë ma. Më mërë ma, natyrisht ka një keq kuptim, ka një letër, do më thëmë për ju, po në fakt është adresuar të kunë. Po? Pyetja doktor, doktor profesor, është kjo, natyrisht i takon ditës ndërkombëtare të luftës kundër SIDA-s, do më thëmë 10 vjetorit. Po? Qytetari pyet, kush është mundësia më e madhe për të marrë sëmundjen SIDA? SIDA merret nga sytë. Nga sytë? Po si nga sytë, doktor? Në më thënë, kemi të gjua me një të hashë nga sytë, pa ndaj... Një minut, se neve jemi vëndi quditëshëm, bëjmë priashtim nga vëndet e tjera. Neve e marim SIDA nga sytë, sepse lexojmë për ditë shtypin e përditëshëm. Prandaj, i lutem të gjithëve, telepacientëve, kudo që na ndjekin, të vënë syze të errëta dhe ta lexojnë shtypin vetëm në errësirë. Vetëm kështu nuk merret SIDA. Faleminderit nëpërmjet kamerës, zoti qytetar, besoj se sqaruat dhe mor përgjigje nga doktor Aristidi. Doktor, vazhdoni emisionin më tej. Faleminderit, faleminderit. Pratë të luaj. Pratë të nderuar. Telepacient, ku do që jini, ku do që ani, pini, rini, flini, edhe do e mos që nashini, mirë mërëma dhe mirë se vini në emisionin Trupi dhe Shëndeti, unë, doktor Aristidi, si gjithmoni i gatshëm, për të dhënë përgjigje, pyetjeve, shqetsuse, që ofshin to familjare, shoqërore, apo shtetërore. Urdhëroni. Alo, mirë mërëma, doktor, mirë mërëma. Mirë mërëma. Doktor. Urdhëroni. Unë jam një pacienti juaj, që si pas jush. Po? Duhet të kisha vdekur një 5 vjet më përpara. Shumë mirë. Si. Një minutë, si tha? Si pas jush, doktor, po? Unë duhet të kisha vdekur një 5 vjet më përpara, më kupton? Ashtu, ha? Po. Edhe ju nuk vdiqit? Po jo, mor, doktor, nuk vdiqa, jo. Nuk ka mundësi. Po si... Nuk ka mundësi, keni për gabim. Ore doktor, po si nuk ka mundësi, mor doktor, po un jam i gjallë dhe po flas me ju, ju nuk ka mundësi, më thoni. Jo, të lutem, i nderuar pacient, mos bu për dridh, mos më dil nga tema. Si të quajnë ty? Po, Petro Gjani. Petro. Po. Për çfarë arsye nuk vdiqe ti? Ha? Më fal more doktor, po më fal për shprehjen, po ti çoj një një minutë, nuk ta fal shprehjen, mos e thuaj shprehjen. Urdhro. Shiko doktor. Urdhro. Unë di vetëm që nuk vdiqa edhe pik. Arsyen gjej vet. Ashtu ë? Po. Jo more, gabimet i bëni ju dhe arsyet i gjejmë ne. Kështu ë? Po pse more doktor, gabimet që nuk vdiqa unë? Të lutem shumë, atë do të sqarojmë tani. Po çfarë ka këtu për të sqaruar, more doktor? Se po mluan mendsh. Unë jam i gjallë, more, nuk jam i vdekur, më kupton? Ky është mendimi juaj. Po mendimi i specialistit. Të lutem shumë. Ne barham neve. Po more doktor, po ti specialisti pra më thej që unë do vdisja. Po edhe ti nuk vdishe. Jo. Kështu. E pra more, po kush e ka fajin këtu, të lutem shumë. Dgjoj, një minutë. Po. Një minutë. Të lutem. Këtu kemi një kontradikt? Po, kemi. Po. Kemi? Po. Ka duhet të sqarojmë. Po, dakord, mirë. Atëherë ta sqarojmë. Po, ta sqarojmë. Tani më thoni dhe mos më përdridhni. Të lutem shumë, mos më përdridhni, mos më kaloni deg më deg. Po. Ku vdiqet juve, në shtëpi apo në spital? Po, më sill një pistolet ja fuz vetes. Edhe një minut. Doli prap nga tema. Sa i thash, mos më din nga tema, ja prap doli ke pistoleta. Doktor, më duke se po çmendem, mor doktor. Po nuk të le njëri të çmendesh, të lutem shumë, se pse jemi ne, barham neve këtu, të lutem shumë. Po. Dgjoj. Po. Qetsohu. Po. Merre më qet. Po. Je i qet? Po jam. Je? Jam. Po u qetsova tani, u qetsova. Bukur fort. Tani do të them unë një fjalë tani. Po. E mban mend sakt datën se kur ke vdekur? Jo. Jo, nuk e di. Po në turp nuk të vjen, more? Po njëherë vdes njeriu, more. A do ta dish se kur ke vdekur? Po, dua ta di. Ja po. Një minutë që kemi të shënuara këtu në blok, edhe ti the mund ti
Petro Gjani, po, Petro Gjani ke vdekur me 25 vjetor, 1999, 50 vjet më parë. Po, mor doktor, po unë nuk jam i vdekur, mor doktor, më kupton? Ja, prap doli nga tema, prap doli nga tema, gjë, nuk... Po, more të lutem shumë... Urdo, doktor, fol! Po, fol ti, po, ne fol ti, çfarë ke për të thënë? Shiko, doktor, shiko. Urdo. Unë them... Si thua? Unë them që u sqarova. U sqarove? Po, u sqarove. E për shdo atere? Unë them të them nja dy fjallë tani. Po, thuaj 2, 3, 4, 5... Jo, dy fjallë të them. Po, shiko, urdo. E para njerë, po, urime për emisionin. Po, lere emisionin, dakor, falem. Dhe e tyta. Po. Atë nënën gjallë e kini? Nënën gjallë e kam, po? Po, në kin, ka qënë do njerë? E s'lidhje ka kjo? Ta shi lidhjen bëja veti se e dializuar, vaha. Ja, prap doli nga tema, po të lutem shumë, të nderuar teleshikues, të nderuar telepacient, kudo që na ndiqni, nuk bizedohet më, më falni këtu, po e ndërpres emisioni, natën e mirë dhe ja kalofshi mirë. Ju lutem shumë, çfarë bëni?